Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Pardon My French në Top Albania Radio. Jemi dy nishat. Dy nona të tjera sot. Një non dhe një baba. Edhe një plagu. Si je? Si të kam, mirë, gjithmonë energjike, gjithmonë me temporitëm, me gjitha me radhë. Nuk e din njerëzit se çfarë thash para se të hynim drejt. Është kështu, është direkt, kështu sa lizat lampushka kuqe, është direkt një bombë energjike, Jonida Aliçkolli. Si ju kemi një herë, ju të gjithëve që po dëgjoni, unë shpresoj sa më mirë të jetë mundur, koha po hapet shqyr, këto plakat sikur po na ikin, dhe vera po na pret, një verë zjarrt. A je gati për prova di kostume? Pa tjetër. Gjithmonë. Po bëj trajtime, se nuk e hap do të turti buke dhe këtë verë. Se më nevi mësuar të shmë, do të shto verë që vjen, hajtë të dojetë për verën tjetër. Plus që do kemi një super resort këtë verë, që duhet të shpalosim format trupore. Kështu që duhet të bëhemi gati. Uroj që këto dy orë të transmitimit të Pardon My French t'ju ngren edhe ju energjinë dhe t'ju sjellin pozitivitet. Do të kemi në pjesën e dytë Megin dhe Marsi Pojanin, të cilat po bëhen gati për të ardhur në studio. Do të flasim për shumë gjëra. Kanë shumë për të na treguar. Arbrikat, vetat, pyetje. Kam kohë që i them Megit që duhet na vinë në emision. Kam thënë që duhet. Je përgatitur, po jam përgatitur për shpirtërisht të gjitha, kështu që edhe Megi të gjithësh edhe përgatitur dhe ajo besoj. Për një flirtim online. Okej. Kam kolege kërcimi me Megi, kështu që nuk i ka dhënë. Okej, vim Dancing with the Stars, këta të dy. Pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Na falni për frëngjishten, por këtë javë ka pasur lajme nga më të ndryshmet. Unë mendoj që ta nisim me diçka tjetër, sepse ka jetë edhe për te Big Brother. Kemi thënë gjithmonë këtë. Dhe Arbri këm gull që të ndaj me ju një informacion që do t'ju duhet për jetën. Po, shumë i rëndësishëm. Çunat njërë, kemi një lajmë që na vjen nga portali Top Channel, me që jemi bënda familjes, cili thotë, Panxhari. Okay. Viagra e re bimore. Deklarata e mjekut britanik bëri buj njerëzit dynte në supermarkete, ja çfarë i bën organizmit tuaj. Hënjer. Panxhari është një perime në familjen e amaranthit, e njohur për ngjyrën e saj të gjallë dhe përfitimet e shumta shëndetësore. I pasur në nitratë antioksidantë komponente të tjera bioaktive, se më duket që s'po bëni reklam për panxharin. Okay. Panxhari është vlerësuar për aftësinë për të përmirësuar shëndetin kardiovaskular, për të përmirësuar performancën gjatë një stërvitje. Okej, dhe për çfarë stërvitje kam fjalën këtu? Stërvitje quhet. Edhe pse për shumë njerëz vlerësohet si një shtesë e shëndetshme në dietën tonë të përditshme, kohët e fundit është vërtetuar se panxhari ka një aftësi për të përmirësuar funksionet tona seksuale. Dhe është quajtur Viagra e re bimore të nderuar dëgjues. Kështu që pas këtij lajmi nxitoni dhe ju të blini panxhar në supermarketin e parë që shikoni. Ore, pyetja lind, nëse unë nesër më shkrepet dhe them që më thuaj një perime, ku dion? Patullxhanësh. Patullxhani. Ndihmon në qartësimin e syve tuaj. Po patullxhanin ti. Futë bie. Futë bie patullxhanin. Tani janë të vërtetuar këto studime apo është thjesht një mjek britanik që e ka të provuar tek vetja? Pa ka vjetë rastit. E vërteta është, thot artikulli. Ti që pi lëngun e jetës për disa vitesh. E vërteta është, vazhdon artikulli, thot. E vërteta është sigurisht se një nga mekanizmat kryesorë përmes të cilit panxhari mund të ndikojë në shëndetin tonë seksual është rritja e prodhimit të oksidit nitrit në trupin tonë. Okay. Fute bëri shkencore fare. Do të thonë që ti shtangesh për një moment dhe thua, okay, këtu ka diçka shkencore, domethënë. Tani, nuk është thjesht këtu më qëndro. Këtu më qëndro. Mënyra se si e gatuajnë mamat tona panxharin me 1 kg hudhra, nuk besoj që është dhe ajo Viagra interesante. Tani edhe do të lini dëshira. Venite në rrugës nga incensi aroma që përshfaqet në. Megjithatë, panxhari është një ndër perimet që është cilësuar si më të shëndetshmit, konsumojeni. Se u bëm në të dyta nisit nutricionist.
Por në fakt është vërtet që nëse për disa kohë konsumohet ai lëngu jetës, kanë filluar edhe këtu në Shqipëri e bëjnë shumë nëpër lokale të ndryshme, ti kupton që je pak më energjik se zakonisht. Të paktën mua kështu më ka ndodhur. Tani nuk e di, a kam pasur energji të çuditshme brenda meje. Edhe shef tavolina të ngjitur si Jasgana, si i shef me tjetër sy, ë. Pra sapo vërtetuam këtë zbulim shkencor, që nga e vërtet. Ty të ka ndodhur se ketë ca vite që e komenton. Këtë punë panxarit. Jo, unë bëjde koktejl me panxarit, kështu që besoj diçka... Pas ke ditur, me ko. Diçka ka i panxarit brenda, kështu që në rastin më të keq do provoni diçka të shëndetshme, në rastin më të mirë do i bëni nderë dhe... Partnerit. Atyre që i keni afër, këtë thonë. Kështu që, ja, ndodhin dhe këto, sigurisht që edhe sot do të flasim pak për Big Brother, se nuk mundet... Nuk mund të bëjmë ndryshe, ka ndodhur shumë gjëra prajimin e dieshëm, por do t'i diskutojmë pasi të kemi dëgjuar nga Khalid, Reese Don't Fall in Love with Me. Me që ishim tek panxari, Arbër, një lajm shumë interesant, vjen nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Me sa duket, Romeo nuk do ketë konsumuar panxari. Sa të qia janë grati. Sepse vëllai i madhi bëri një dhurat. Sa të hidhura janë. Një dhomë, po bëjshë ka. Një dhomë shumë speciale për të kaluar disa orë shumë të mira dhe të këndshme me Heidin. Në mënyrë të veçantë ata të dy, por kanë të drejtën që të dalin dhe të hynë edhe banor të tjerë nëse ta duan të ftojnë. Tani, Heidi futet në jacuzzi, mirë e bukur. Dhe Romeo priste Romeo në saj. Del dhe jash dhe zjet me Julien. Normal, si e komenton ti këtë gjë? E pa parashikuar për këtë edicion ku zëngat janë edhe më orgazmike se vetë orgazmës. Që që asgjë për të çuditur nga ky. Por Romeo nuk e dinte edhe këtë punë e panxharit, se do e kishte harruar Julin dhe gjithë zëngat dhe gjithë problemet që kanë natshut me njëri tjetrin, dhe sigurisht do fokusohej më shumë te Heidi. Ju rrudhën gishtat shkretë. Duke pritur. Po si u zhvillua pasaj, çfarë? Nuk u fut në jacuzzi. Po këto ishin videot e fundit që pash. Këtë kuptuam, po çfarë bëri Heidi është puna, se në raste të tilla vajza del me... Nuk është se real. Jo më me panxar, po me hanxar. Filluan të tjerët sigurisht që për nga cmonin, Eglia, Juli, Graziano. U bë qështje komunitare. U bë qështje pastaj e gjithë shtëpis. Po, në një situatë të tjelë, ti si do kishe vepruar, për shëmbull? Tani, këtu janë qështje shumë personale, me thonë drejtën, edhe sigurisht... Edhe... Pra, do të interesonte se qëfar po thoshin ata të tjerët jashtë? Po, absolutisht. Nëse do kishe në dispozicion një dhomë, vetëm ti dhe partneria jote me gjithë jacuzzi brenda? Po, pa tjetër, absolutisht që jo. Por vare tani edhe Romeo Shkret ç'a ndjen, ç'a s'ndjen. Mund të ta ka pas i lloj justifikimi zënë në çunat. Mund të ketë qenë siklet. Vare, nuk hyn dot ta psikologjisim Romeon se si është ndjer, se ç'a ka dash, si ka dash. Që nuk e gjykoj dot si çuni çuni. Jo, ideja është më prit se erdha, pastaj. Po mira. Po fitë erdha ti ndonjë një sherr me birra me çunat dhe është të justifikuar, kupton? Pastaj doli për një sherr dhe harroi. Po që të zbërthehet situata, duhen kuptuar, duhet pyetur Romeo i shkret që ndoshta ka pas arsye, ka arsye. Mua m'pëlqejnë ata të dy si çift, janë shumë të lezetshëm. Po, kanë ato. Janë shumë cute. Po, kanë ato zënkat që kanë, duket që janë zënka kështu të fillimeve. Të fillimeve, duket janë si ato lidhje kështu të para të njoma që ndodhin në rini, dhe kjo është e bukur. Është e bukur në një shtëpi ku duket që ka shumë zënka për gjëra edhe të pavlera, kështu që të shohësh pak dashuri bio është interesante, është bukur. Është shumë nice vërtet. Ne kemi pak publicitet arbër dhe kemi të tjera lajme për diskutuar pak më vonë. Në jacuzzi bash akoma. Ka dal. Tani besoj po zi. Sërish po flitet shumë në media në fakt për një rast për të cilin unë nuk do doja të flisja, por është përmendur jashtë mase e gjithë situata që po ndodh së fundmi me këngëtaren e njohur Maja. Me sa duket i është dhënë urdhër mbrojtje për dhunë nga
ish bashkëshorti i saj, sot kanë dalë deklarata të tjera, është hera dytë që ne diskutojmë për një personazh të njohur dhe për dhunë në familje, rasti i mëparshëm ishte pikërisht ai Princit Leka dhe i Elia Zaharias, ja ku vjen një tjetër personazh i njohur që ka ngritur zërin dhe po bën një luftë, le të themi, edhe për të drejtën e saj, pasi ish bashkëshorti pretendon që nuk janë të vërteta, ajo thjesht do t'i marr pasurinë dhe nuk kuptoj se si një grua mund të ngrej pa ditë të tilla vetëm për t'i marrë pasurin dhe unë besoj që nëse arrijet deri tek urdhri i mbrojtjes do të thotë që diçka ka pasur aty. Jo ka pasur, por mund edhe të ketë duruar për një kohë të gjatë dhunën. Ka disa ditë në fakt që po qarkullon lajmi kudo, ajo është pajisur me urdhër mbrojtje. Në fakt, është marrë vëmendje shumë e madhe në media, ka pasur reagime nga më të ndryshme dhe pikërisht sot ishte një reagim nga ish bashkëshorti apo bashkëshorti i saj. Në një intervist ka thënë që është bërë personazh i njohur për publikun vetëm prej saj dhe ka bërë një ndërhyrje me anë të telefonit të një prej programeve në Shqipëri, programeve televizive. Gjyqtarja ka përmendur dhe emrin e saj, ka marrë këtë vendim për lëshimin e një urdhër mbrojtje në favor të Majës, e cila pretendon se unë e kam dhunuar. Gjykata ka caktuar që unë të qëndroj 200 metra larg ish gruas time. Së pari ky vendim është tërsisht antiligjor, pasi është marrë pa prezencën time dhe pa më dëgjuar mua si palë pa ditur. Së dyti unë jam me qindra kilometra larg ish gruas dhe jo më 200 metra, siç pretendon gjykata, pasi jetoj në Itali ku punoj si arkitekt. S'mund të dhunoj gruan në shtëpi apo rrugëve të Tiranës, kur fizikisht nuk jam as në shtëpinë e saj dhe as në Tiranë, por në një shtet të huaj siç është Italia. Ne si ish burrë grua na bashkon vetëm djalin, pasi tashmë jetojmë në dimensione dhe vende të ndryshme. Ka thënë pikërisht ish bashkëshorti i Majës, teksa shprehet se ka heshtur gjithmonë për këtë situatë duke menduar për të mirën e djalit dhe është munduar që konfliktet mes tyre të zgjidheshin me mirëkuptim dhe përmes ligjit, por sipas tij e gjithë kjo luftë po bëhet për të birin dhe vilat e çiftit që janë në komplekse rezidenciale. Si e sheti të gjithë këtë situatë? Pra kemi dy palë që pretendojnë gjëra të ndryshme nga njëra tjetra. Tani pak situatë e dëgjuar dhe ridëgjuar është, nuk është asgjë e re, to që sapo lexova dhe janë raste të shumta, unë dije isha në një drek me një mikun tim avokat dhe po më tregonte për shumë raste të dhunës në familje. Raste në personazhe të njohur apo edhe në personazhe të njohur, por edhe në personazhe jo të njohur, çifte jo të njohura që janë të shumtë rastet e divorceve, të shumta dhe të ndryshme mënyrat se si dhe arsyet e divorceve, sigurisht ndër këto janë edhe dhuna në familje, por në rastin konkret është pak e vështirë. Me të drejtën të flasësh. Japësh një gjykim kur je jashtë. Japësh një gjykim kur je jashtë, sepse patjetër që dhuna në familje dhe dhuna ndaj krave, sidomos është aq e përhapur në Shqipëri, sa para gjykimit të çon të mendosh që e dhunuara dhe e lënduara gjithë gjasat janë që të jetë pikërisht gruaja. Nga të gjithë rastet e mëparshme që ndodhin në Shqipëri dhe nga fakti që meshkujt në Shqipëri e konsiderojnë gruan si një pronë private me të cilën mund të edhe të ushtrojnë dorë, le të themi në këtë aspekt. Por duke qenë se nuk as unë as ti nuk dim detaje mbi këtë çështje, është pak e vështirë të flasësh dhe të gjykosh në 100% të gjithë, sepse sigurisht që paragjykimi çon siç e thash tek lëndimi i gruas, por ekziston një përqindje e vogël që mund të jetë edhe ajo që thot bashkëshorti. Kështu që është mirë që në raste si këto gjykata të bëjnë punën e vet, të gjitha organet përkatëse të bëjnë punën e vet. Dhe në edhe media të bëjnë punën e vet. Edhe media me shumë kujdes, sepse po me shumë kujdes media, se mediat ndonjëherë, jo ndonjëherë, por shpeshherë për të marrë sa klikime më shumë, pompojnë disa gjëra që mund të jenë edhe të pavërteta, por që tërheqin vëmendjen dhe nuk bëjnë gjë tjetër veç se shtojnë një lloj tymnaje mbi gjëra që mund të jenë të pavërteta. Kështu që është shumë e rëndësishme që institucionet që kanë për detyrë të zbardhin, le të themi, evente të caktuara janë shumë përgjeshëm, janë shumë serioz në lëvizjet e tyre dhe në vendimet dhe në konkluzionet e tyre.
Më vjen shumë keq që vazhdimësia e këtyre lajmeve bëhet për faktin që Maja është një personazh i njohur edhe po ashtu ka ndodhur edhe për personazhe të tjerë të njohur, por ka shumë raste të tjera siç përmendi dhe Arbri që nuk marrin vazhdimësinë edhe rëndësinë që mediat mund t'i japin gjithë deri në rastet fatale pastaj që transmetohen në mënyrë tragjike dhe të gjithë ngrihemi nëse ka raste të tilla siç ishin dhe rastet në Kosovë që janë shumë tragjike. Ne shpresojmë që të dëgjojmë se sigurisht që do dëgjojmë, po të dëgjojmë sa më pak raste të dhunës edhe sa më pak histori të cilat na trishtojnë edhe mund ta bëjnë të ndjejmë këto fatalitetet që po dëgjojmë që vijnë si pasojë e dhunës në familje. Është pak kontroverse si gjë, sepse në fakt ne duam që dëgjojmë sa më pak dhe që realisht mos ketë probleme në këtë aspekt. Po nga ana tjetër duam edhe që duke thënë këtë mos dekurajojmë të gjithë ata që kanë probleme dhunën familje, që mos flasin me të afërmit, me botën, me mediat, me këdo. E mirë është që gjithmonë të flasin dhe e mirë është që gjithmonë të bëhen zë i fuqishëm dhe për ato që s'kan mundësi të tregojnë për problemet e tyre. Kështu që shpresojmë që mos ketë realisht probleme, por kur ka duhet të jemi të gjithë koshient që ato duhen bërë publike. Analiza do të vi tani, ne dëgjojmë në radio Mona Mur. Hajde, hajde. E ishte Ledri Vula, çfarë po thoje për Ledrin Arbër? I përshëndesim çunat sepse kanë publikuar sigurisht të bënte xhiron e rrjetit një video mes Luizit Ledrit, kishin taguar edhe Geto Arin aty. Kështu që po flitet se ndoshta do të vinë me një bashkëpunim. Ishte edhe menaxheri Bardit aty, by the way. Ai që ka pas apo se sigur e hoqja atë? U pajtuan prapë. Ah, u pajtuan. Nuk i updateuar me të reja të fundit Arbër. Ja, më thjesht na shumë kapi veçi që dajmë që e hoqin atë edhe tashu po që. Si mund të ishte një bashkëpunim mes Luizit Ledrit dhe ata sa i kishin një bashkëpunim me Getoarin, Ledri dhe Getoari, po me sa duket po bëhen gati. Luizi, Ledri, Getoari, Bardhi, futet gjithë, bëre si ato, po, haj pesa i bie. Tani un jam bërë si Alfred Zako. Mos pafsha një foto. Fillon konspiracioni. Un fakt jam një fan shumë i madh i Getoarit, sidomos dikur. Baba dhe sidomos i gjithë sagës së artistëve që erdhën më pas, në po, fakt. Po dhe sagës klipeve haj njëshi, haj dyshi, haj treshi. Nuk kemi DJ XXL-in sot, se do të kishte për shnet direkt. I ka fiksim. Ato kanë qenë legjendare, edhe mbetën tek haj 4, në mos gaboj. Dhe kështu që ndoshta gjithë këto emra që ti the mund të jenë shumë haj. E një sinfonie për haj pesën. Tani kam një lajm tjetër, i lëm çunat këtu të shohin në hallet e tyre. Ndërkohë kam një hall tjetër. E ke parasysh kur thonë apo kjo reja ka ardhur reja sahariane, kulturë afrikane që nuk duken ndërtimet. Që nuk duken e ankohen njerëzit se si ndihem, se si ndihem. Se ne jemi të pa fatë kupton gjithmonë, sepse mund të na vinte një re tjetër. Çfarë do thoshti? Një vulkan aktiv në Antarktid po nxjerr çdo ditë 80 gram plur ari me vlerë 6000 euro. Parat mund të kishim këtë plur. Po. Vjen smoku. Dhe lajmi thot, parat nuk rriten në pemë, por në pjesët e larta të Antarktidës bie si shi nga qielli. Po po po. Antarktida, e cila është shtëpia e qindra vulkaneve aktive, ka një vulkan që nxjerr plur të vërtet ari me një vlerë monetare. Mali Erebus. Një nga vulkanet më intensive dhe më jugore aktive në tokë, vlerësohet të lëshojë afërsisht 80 gram ari në ditë, me vlerë 6000 euro sipas IFL Science. 6000 euro në ditë. Po, shkencëtarët zbulojnë se shpërthimet e tij të gazit janë të gatuara me kristale të vogla ari metalik. Pluri i arit nga Mali Erebus mund të udhëtojë shumë larg. Në studiosi mendojnë që gjurmë të arit në aer deri në 1000 km larg vulkanit. Nuk arrin Shqipëria si gjithmonë. Që jemi gjithmonë pa fat si sepse do kishim nxjerrë, do kishim hapur çaçafët e njom në përdritare si dhe do kishim kapur pak nga ky ari vulkanik i Antarktidës. Ka qenë sot quhen meme, po ne atëherë ke pak të gallatën. Kur zoti hodhi vend, ti nuk ishe aty. Kështu që puna jonë. Kështu që ne nuk jemi afër që të kapnim
një çik ar. Tani dua të dal te një temë tjetër Arbër dhe dua që të më ndihmosh, ti nuk është se je shumë i përfshir te pjesa e showbizit, domethënë je shumë galant tek zgjedhjet që bëjnë personazhet publik, nëse duhet i publikojnë apo jo jetën e tyre personale, por së fundmi ka qarkulluar një lajm. Ka qenë Olta Boka, këngëtarja që ka bërë publik lajmin që është bërë nën për herë të dytë, por askush nuk e dinte. As Shtatzanin, domethënë e ka mbajtur shumë personale edhe të parën, edhe të dytën. Mariza Ikonomi po ashtu ka qenë një ndër artistet që nuk ka dashur fare ta ndajë me publikun as Shtatzanin, domethënë thjesht postoi kur u bën nën. Si ishte këto? Këto zgjedhje dhe a është e vështirë në Shqipëri që ta ruash këtë lloj privatësie sipas teje? E vështirë nuk besoj se është, sepse Shqipëria nuk kurse është e lejë që ti nuk del dot te balkoni i shtëpisë të ngjimojnë paparacët nga mbrapa. Përgjithsisht është një ambient që ata që duan të jenë qendër vëmendjes gjejnë mënyra për të qenë qendër vëmendjes. Dhe pak vështirë më duket që personazhet e caktuara të bëjnë si të bezdisur, sepse po i vinë informatorët nga çdo anë. Pra, gjithë ata që deri më tani kanë treguar çdo gjë, kanë bërë për mendimin tim se kanë dashur ta bëjnë, kanë pasur vullnetin për ta bërë. Vajzat që kanë ruajtur një privacy në këtë aspekt, është një zgjedhje e tyre, nuk ka lidhje ai vlerëson apo si vlerëson, sepse kjo është një zgjedhje personale, dikush mund të dojë të ndajë shumë gjëra me fansat e vet, me publikun e vet, me dashamirësit e vet, dikush tjetër disa gjëra do t'i mbajë vetëm për vete, për arsye shumë të thjeshtë dhe shumë praktike, se në fakt sa më privatësi të ketë në gjërat personale, duket sikur aq më pak halle ka. Kështu që kjo besoj është një lloj zgjedhje e zgjuar që kanë bërë vajzat. Unë në rastin e Oltës për shembull e njoh edhe bashortin dhe familjen dhe janë realisht shumë për t'u admiruar në showbiz, janë gjithmonë shumë të thjeshtë, shumë pozitiv. Në rastin e Marisës e kam shumë i kesh Marisën, por nuk e dije. Nuk e pas ke dash mi kesh. Nuk e dije. Që ishte shtatzën. Kemi lidhje familjare për shumë vitesh, por kjo jeta e kapitalizmit. Domethënë pas ke qëndruar një 10 muaj pa folur. Kjo jeta e kapitalizmit na ka bërë që fatkeqësisht të takojmë njerëz vetëm për arsye pune së fundmi. Dhe kur na shkruan dikush si je, na duket si gjë shumë e rrallë. Po. Ha? Si e kot. Kot të shkruaj ta. Dhe ti prapë do e menosh, pas çka ka dash. Ka diçka për të. Çka ka dash ky kopili për të marr. Ndonjëherë ndihet shumë mirë, thjesht kur të pyesin, doja të dija vetëm si je. Ja, më nuk e thot një jetë, edhe po ta thot një jetë. E kam thënë, jam e mirë shumë. Se përgjithsisht kur ta, kur ja thot një qunë në gocë, ose nërta, po të mendoja, po lexoja një poezi dhe më kujtove. Ai mirë ndeshat thësh të dia ishte mirë. Ai është mirë. Po, dhe ajo që i çon foto me bashortin dhe fëmijë. Jam shumë mirë. Faleminderit që pyetë. Nga një moment zvjem ajo pyetje. Tani unë dhe Arbër do kërcejim sepse kemi një tango argentin. Djali im Latin nuk i ka harruar lëvizjet e tij Caliente. Është Debi Yankee tani dhe dëgjojmë bashk Bonita. Ja ku jemi në pjesën e dytë, po presim dy motrat më të folur atë momentit, në fakt janë tre dhe ju e dini mirë se janë me cast këto vajza, janë me cast të përfolura. Motrat po jani, pra. Motrat po jani, do ta zbulojmë pak më vonë pse me cast, si nisi e si qyshtek. Po vazhdon ky podcast. Kujdeti dhe Ina, se është Ina që më ku është Ina, pse nuk do vinë sot. Gocat janë rrugës, janë duke ardhur për në studiot e Top Albani Radios. Urojmë që trafiku të mos i vonoj më tepër se ç'duhet, se do na duhet që ta bëjmë shumë të shkurtër intervistën dhe ne kemi aq shumë pyetje për të bërë. Kështu që bëhuni gati për të dëgjuar një super intervistë. Ju jeni mësuar të shihni çdo të premte në orën 23 në ekranin e Top Channel, po ashtu edhe në Top Albani Radio është podcasti i cili i ka trazuar ujrat, a? Pa tjetër, ne do pyesim këto ujrat të trazuar, janë me kast apo pa kast? Të duham të dim. E di shfarë më kuriozon, ka një fëthesh e them, së fundmi, që a është një arsye... A shkëtejme që ta dini ju të gjuhës ka lënë më parë nga Jonida Lichkovi. Ka zjedhur Megi që ta bëj me motrat këtë podcastin dhe ka një arsye shumë të fortë që të duhet të zbulon të sot, që mos ta them. Veta jo, mos ta thua shti. Që mos ta them. Ti thua një e ta konfirmoj pas. Po nuk tha të vërtetën, do t'ja zbuloj pas taj. Mirë.
Kështu që do bëhemi gati për motrat Pojanit, të cilat do të vinë pas pak, sigurisht që do të përmendim edhe pak për Puthen, sepse Megjin e kemi zërin dhe figurën zyrtare të programit të dashurisë në Top Channel. U për Puthen u ndan, është bërë një lëmsh i madh. Një çift iku të bashkëtonte, pastaj u ndan, nuk u mor vesh se çfarë ndodhi me ta. Okej, do të vazhdojmë sërish me muzikë. Ju do dëgjoni një këngë shumë interesante tani dhe më pas ka pak publicitet. I Get High, nuk kemi getoarin me High 1, 2, 3, 4 Arbor. Presim 5-ën, po. Po, kemi Tones and I, e cila vjen pikërisht tani për t'ju përshëndetur të gjithëve, sidomos ju që po na dëgjoni në trafik. Me motrat më të famshme në Shqipëri, po thoshte Arbor, Çepani. Faleminderit. Motrat më motrat e kemi ne sloganin ton. Po njëra e motër po mungon tani, s'ka ardhur akoma. Do të gati si e pa vërtet që ka ardhur Megji Pojani këtu, domethënë. E pritej gjatë. Tash kur erdhi po. Tani që e bërë më e famshme nga ç'duhet, domethënë, se ka qenë gjithmonë e famshme. E famshme. Është bërë edhe më, kupton, edhe ishte pak. Unë do thoja tani që ta kishim Megjin mes nesh sot. Tani që po bëhesh e famshme, nga çka qenë shkruar, po ende në famën që duhet, e kupton? Nuk themi dot më e famshme se ç'duhet. Duhej. Po, ishte e shkruar. Marsi, jemi live, të kërkojmë shumë diës që nisëm pa ty. Dhe kuptova që jam akoma është e famshme sa të priste për mua. That's why I love her. E imagjinoni. Do të thënë mund ta them që Marsi është motra ime e preferuar. Mund ta thuash. Domethënë kemi ndarë. Un kam motrën e preferuar Inën, ti ke Marsin. Megjin e kemi të gjithë bashkë. Megjin e gjithë. Megjin është në hapje. Me tani, ju dojë që ne të ndryqonim. Po, është përvëluar në fakt, me thënë të drejta. E di që kanë vërë edhe një gjithë të kësaj dëgjoja motrat Pojani, që kanë të treja një tonalitet. Po, e keni të stërvitur? A, po qa, qa? Po kush është, mos fletë mami, këshu në shpjede, po se me të fletë mami. Në fakt, mami jo në shtjesht një grua shumë ironika. Dhe ka trashëguar dhe te kjo. Dhe mendoj që duke dëgjuar vazhdimisht të folurën e saj dhe njerëzit ironik kanë diçka që ajo sikur e përkëdhel fjalën kur flet, dhe ne kemi këtë këngë në të folur, po ajo gjithmonë bashkë me të tërheqjen e fjalëve të futet nga një thumb të lezetshëm. Me këtë publicitet që ti bëre mamit, ne po themi pse s'është dhe mami në cast. Mami është e famshme Arbër. Është pjesë. Mami është e famshme. Njerëzit duan të dinë për mamën, njerëzit e njohin mamën. Mami ka dalë te Puthen. Pse nuk është mami në podcast? Sepse ne urrejm ta bëjmë mamën të famshme. Më shumë të famshme. Thonë nëse do kishim dhe një pjesëtar tjetër familje që do bëhet viral, unë do ta neverisja. Pse? Nuk e di, nuk do ta pranoja dot. Pastaj mami deliron nga fama, vërtet. Njerëz që kanë qenë. Pastaj do mërzitesh e babi dhe do të thosh po pse mos dal çka kam. Çfarë ndodhi tek Puthen? Mami thjesht më bëri një surprizë për 8 Mars, edhe pas asaj se ishte lyer, ishte rregulluar, i pëlqeu te burri vetë sa thatë më shofi burri sa mirë që jam me grim. Edhe pas kësaj filloi kështu shkuar në pushime me babën, unë e marr në kamerë dhe ishte vetëm mami që kishte dalë emisioni ku mami më bëte surprizën, vetëm rrinte kështu lexonte komentet. Ah, e tha do ta lek të burr. Ja po ta tha kisha pas ndryshe un, po e di un çaj jetë do kisha, si do isha bër tani. Po mami... jeta e saj besoj që është shumë shumë e lumtur tani që është lumtur. Që të treja çupat janë në rrugën e suksesit apo jo. Nuk do ta thoj Arbër. A janë prindrit vërtet e lumtur? Janë. A janë? Janë. A ka një kohë që ata thonë tani jam i lumtur? E thonë. Po tash na thotë martoheni dhe bëni me fëmijë. Se okay. Me që bëm mama në pjesë të gjithë dhe ka zënë lemza tani, më trego pak çfarë tha kur pa emisionin e parë, domethënë ça si ishte. Domethënë e nisim prej fillimit. Mami u mërzit shumë kur pa emisionin e parë. Ne emisioni i dytë u mësua. Marsila që shkoi Ina shkoi në Elbasan, mami nes na kishte thënë asgjë, dije që nëse nuk të bie telefoni, diçka nuk shkon. Ata e kishin parë dhe mami mendoi që intervista me u të parën se pan fare ata, ne nuk i tham që ishim në transmetim, ata pan të dytën. Dhe mami mendoi që intervista me eskortën që bëra unë ishte skandaloze. Okej. Okay. Dhe mënyra se si ne flisnim njëra mbi tjetrën dhe bërtasim kur flasim. Domethënë mami është kritikja shumë. Tani po i morët parasysh kritika, domethënë zhvilluat diçka ndryshe nga i bëra lavashtruri. Mami se kështu funksionon. Kështu bota e televizionit mami. Kështu duhet. Me gjithë fonë thotë këtë. Ja po. E di si është aty apo e thua e paga të shprehtë, domethënë mund.
Po, është një shprehje që fakt thuhet shumë shpesh, po Marcelës dhe Inës këto kohë ka këto kohë kanë dëgjuar edhe ka filluar të bëj përshtypje thuaja. Jemi me break në përkëmb. E di çfarë, në rast se ton skemi break fare. Sa mirë. Ashtu pa përgatitur a jemi. Ne çatoni të bëni me këto podcast. Ku doni të arrini? Ku doni të dini? Ne më që jemi tek podcasti me kast. Ne jemi te break, tha unë Jonita me break avare. Ne që jemi tek studio përballë. Na thoni pak si lindi. Kush e ngjizi këtë podcast? Si erdhi? Jo, do flasësh ti. Okej, okay, po. Më është bërë një, më është propozuar për të bërë një podcast. Në fakt, ideja fillestare e podcastit ka qenë këtu e përpara 2 vitesh, më duket. Ka qenë diçka e tillë, a një vit e gjysmë. Është bërë një diskutim pra për një podcast shumë përpara të tjerëve. Po, thjesht një e hedhur në tavolinë, është diskutuar dhe nuk u bë. Se gjëra të tjera, e bëri kryeministri dhe tha, "Megi, pse?" Jo, se ta bëj para me. Kupton, unë fillova të bëja përputhen, unë e dashuroj përputhen, okay. Është program fantastik, unë mendoj që është një nga programet më moderne në Shqipëri. Edhe pastaj thjesht jeta rrodhi dhe një moment rikthehej diskutimi që duhet bërë një podcast. Fillimisht unë kam thënë tjera ideja, ishte shumë e papjekur, domethënë nuk dijej, më la dorë shumë dorë lirë për të bërë çfarë të doja, me personazhe, si të doja. Dhe në një moment pasi un pash vërtet kisha kurioziteti im nuk mjaftonte që unë ta mbaja atë program me personazhe. Okay. Jo se ne nuk kemi personazhe interesant, por sepse ne kemi shumë personazhe të edhe të censuruar, domethënë të vetë censuruar. Dhe mua kjo gjë nuk më pëlqen. Pra nëse unë dua të flas me ty, unë dua të flas për këtë gjë që ka interes për mua. Nëse ti nuk je i hapur të flasësh për këtë, mua nuk më intereson të pyes për projektin tënd të radhës. E kupton çfarë dua të them? Dhe për këtë arsye, e kuptoj shumë mirë Megi. Dhe për këtë arsye unë mendova që nuk doja të ripërsërisja asgjë të ngjashme në treg, duke qenë se ne kemi shumë podcaste aktualisht, edhe thash, ne të treja jemi shumë të freskëta. Unë e them shumë shpesh të gjë se ne do kemi diskutime me njëra tjetrën kështu në tavolinë, domethënë në intimitetin ton, shumë diskutime mbyllen me një që kufje fare e ke të lartë volumin. Jo, se kam të lartë, po më duket se kulutohem, kështu që më mirë ta ndjej. Shumë po më çmend të tha. E keni marrë me vrum. Edhe keni marrë me vrum bota. Edhe kur jemi me njëra tjetrën shumë diskutime mbyllen me një sa të mdhaja që jemi, si ka mundësi jemi shumë të zgjuara. Pastaj tham, vërtet se dalim të treja. Ndihmë, dalim në përfundim dhe tham, kjo duhet bër, një podcast që ne jemi të treja. Në fakt ju të treja keni qenë edhe në videot tuaja që ishin shumë të famshme dikur në YouTube. Po. Dhe ishit shumë fani edhe aty. Po. Pra, gjithë rutina juaj me bishame, ato patatinat që hanit në përditshmërinë tuaj. Marsi ka një qëndrim serioz fare, tani nuk e di duket. Po, se gjithmonë ishte diçka në tentativ që asnjëherë nuk u, do të thotë, nuk është ishte mori një drejtim të caktuar. Po, nuk mori një drejtim, edhe ajo është pjesa më e rëndësishme që është vërtet që ende mediat sociale nuk mund ta konkurrojnë televizionin. Kjo ndoshta ishte arsyeja që e mbyllët. Apo jo. Jo, ajo nuk u morëm asnjëherë. Ato nuk u morën asnjëherë. Nuk ka qenë qëllim, ato nuk kanë qenë qëllim. Thjesht po, për kënaqësi. Po. Ato kanë qenë dhe disa po kishit shumë klikime aty. Kishte klikime dhe ishte po ishte kur na jepte truri, e kupton? Në momentin që ti një gjë mua ma bën të ndihet si punë, nuk do e kem kurrë entuziazëm njësoj, sigur jemi më do bëjmë një video nesër. Jo, jo, nuk ajo gjithmonë se ka presionin njësoj. Nuk kishte disiplinë atë gjë. Po mirë, në rastin e podcastit që ka disiplinë, është punë, gjithë në radhë si ja bëni tani, apo jeni? Jo, e bëjmë, unë mendoj që ne kemi me shumë dëshirë podcastin, ne na pëlqen shumë. Unë jam thjesht, ne jemi vazhdimisht në mes të një do të thënë dy luftimi të brendshëm. Tre luftimi se çfarë të bëjmë. Do të thënë ne jemi shumë të lumtur atë flasim me njëra tjetrën për budalliqe. Do të thënë nga më ndryshme ato. Për budalliqe. Do të thënë mund të jetë diçka shumë e parëndësishme, por ne mund ta shtjellojmë atë gjë deri në me seriozitet më të madh. Është shumë mirë që Megan dihet kështu, sepse un jam në një mpirje shumë të gjatë. Po mos i po. Mendoja që nuk kur Megi më tha në fillim thash Miki mendoj që jo, pastaj e kam parë veten time gjithmonë e lidh edhe me edhe tek Dancing with the Stars kur bëma të kërcimin të treja. Në fillim ishte çdo ikte vetëm Nina, pastaj thash, "Okej, okay, do ta bëj për Megan sepse gjithmonë e ndjeja që do të marr gjithë familjen." Nuk doja të bëj. Doja të thoja pse jo, do vjen një kujtim i bukur. Dhe këtë herë nuk doja të isha gjithmonë unë ajo që thoja, "Jo, jo, nuk dua ta bëj." Po vërtet ndjej që me ato që them tani nuk është se do ndryshoj po të kuptimin e ndonjë njeriu. Do doja ta bëja në një fazë tjetër të jetës time që të kisha kaluar disa gjëra, unë po them këtë. Do doja të kisha një divorc, kisha hyrë
një hamburg. Po, do bësh tjetër podcast. Do isha akuzuar për ndonjë video ose mashtrim. Kisha një mashtrim publik. Mashtrim, mashtrim financiar. Mashtrim financiar shumë klar, do fisë një gjë me ato. Për ato e merr risku mirë jo. Do doja të isha 45 vjeç kur të bëja podcast, dhe vërtet do thoja çdo gjë. Ke kohë. Kurse tani jam pak i limituar podcaste. Kemi pak publicitet dhe do vazhdojmë sërish me gocat, po e dashuroj që tani. Ja ku jemi në Pardon me Inën dhe Marsin, me Megin dhe Marsin, sa do të thoja po Ina ku. Po Lona u thuaj. Është një. Ku ishte Ina se nuk na tha? Ishte pa kast. Ina është një supermarkë e vogël. E vogël dhe mbi peshë. E disa mërzita ku më thënë që nuk do vi, se më lajmëruan gocat që vjen gjithmonë me ëmbëlsira kur e ftojnë në emisione. Ne prandaj u ftuam. Do dëshmorova. Jo, Ina diçka. Në mbrojtje të Megit, kam disa herë që i them Inës që të bëjmë një miks ëmbëlsira, që t'i lëm këtu që të ëmbëlsohet me të ëmbëlsohet si gjithë. Në mbrojtje të Megit, se këto s'ka një faqe, vetë Megit, në mbrojtje të Megit, se mund ta akuzon të tjerë. Tani kthehemi pak tek ju të treja. Po. Cila nga ju është më spec djeks dhe kush i ka erzat më të sofistikuara? Vetëm pançar mos thoni se ne folim për pançarin. E di çdo gjë për mua apo s'është vërtet? Se su jam dhamë vokalja, do më thëmë, zhë që e mendoj e them, nuk është të kam, mendoj që është meke. Ta jam më specidjes. Po, ti e mbam për brënda për shumë ko dhe e nëzirë një situatë dhe varë shumë të rinjtë. Që që në që të habitemi, në që të një herë do habitemi, nga ndë një deklarat do ishte nga meke, nga unë, sëpse nga unë e kam pritur që gjithë kohë që do vinta. Nga kush? Meke e konfirmona? Jo, unë nuk... Unë varë të rindë? Po. Me njërës që s'më lidha asgjë, që kam marrëdhënie pune? Jo, me motrën të dhe. Dhe se që të duhet asgjithësh me Jonitën, sepse pyetja në bërja jo, tha nga ju të treja. Ti ke një kundër përgjigje? Dio, është diçka e vërtet. Unë jam shumë korrekte. S'po flas për marrëdhënie, nuk po flasim për njëra tjetrën. Ke diçka Marcela me mua? Do të flasim për diçka. Thjesht mendoj që ti. Për çfarë marrëdhënie s'po flasim? Marrëdhënie sentimentale apo marrëdhënie familjare apo shoqërore? Kush i lëshon specat më shumë? Pra, mendimet kështu pak më. Unë mendoj që jam shumë e kontrolluar me njerëzit, mbas edhe për faktin që më lidh puna me shumë njerëz dhe nuk kam vlerë që ti të kesh thjesht tendencioze të kapesh me këdo, se të konsumon ty në fund të ditës, por në momentin që un vërtet nuk mbaj më, dinosaurë kam, po, un jam, domethënë, kam shpërthime që nuk ja dua vetes time. Po, kjo është e drejtë. Kjo është. Po do habitesh, do të thotë nga Megi mund të habitesh. Po, Ina, për shkak unë dje kam ndërprerë një marrëdhënie shumë kategorikisht me mesazh, ja kam treguar Inës, Ina nuk e priste kurrë, unë ja bëra send përpara fytyrës, jo, nuk ka qenë sentimentale, dhe Ina e pa dhe tha, "O Megi, tha ti je e frikshme, si e bëre këtë?" Po. Perde. Po, sepse unë dhe Ina kujdesemi vazhdimisht që njerëzit rreth nesh janë të mos ndihen në siklet në pranin ton. Dhe me që jemi këtu, kush është truri nga ju të treja dhe kush është zemra? Pra, tani kush vepron në mënyrë Le të përgjigjet Megi. Kush është truri dhe kush është zemra? Po, kush ka ndjenjat nga ju të treja? Marcela. Marcela është, mund të shajmë ne këtu se ne të me kasti më suar të shajmë. Edhe këtu, pardon, na falni për shprehjen. Marcela është një bushtër e ndjeshme. Dhe do të afshem me çdo kush. Nëse doni ta dini se sa herë Marcela mbulohet në një organ dhe qan lagja stëkun. Okej, po Mike Tyson ka thënë, sa shumë dhund është da dashur për të arritur në këtë ndjeshmëri. Okej. E justifikon veten. Marcela thjesht përpiqet ta justifikoj vazhdimisht. Me rregull treshë dietruri tani në këtë aspekt apo? Po flasim në treshën tonë. Ne jemi të treja të afta për të përdorur trurin dhe zemrën. Jemi në një balancë shumë të mirë. Atëherë kur njërës i mungon, tjetra ja jep pak tru dhe kur i mungon pak zemër, japim pak zemër. Më pëlqen shumë marrëdhënia. Duhet shumë shpirt madhësi, Jonida, të thuash që është Marcela truri. Duhet vërtet një zemër shumë e madhe. Por në fund të sezonit me kast besoj do ta thotë.
U mendoj që do duhet shumë kohë, vërtet shumë. Mjafton një podcast, jo, do më shumë, okay. Në fakt e ka thënë disa herë që je ti truri. Pra je ti ajo që edhe kur nuk dilje në ekran. Kemi materiale filmike. Ne jemi pa kishim dritur këtu, këtu. Po këtu, hë, më na tregoni pak për këtë. Ë? Ç'a thua? Nuk ka potenciali jonë, më duhet ta themi këtë me gjithë. Mendoj që ky është maksimumi që ne mund të bëjmë. Absolutisht nuk është, nuk është maksimumi. Por është, jo, është një projekt. Është i mirë. Jo, po unë nuk e nuk mund të them, nuk është po e ndrisim këtu, këtë gjë nuk e them se i bie edhe balt mbi punën time. Se është një gjë që ne të treja angazhohemi për ta bërë që dali bukur. Tani sigurisht që ke pafund opsione dhe mundësi për të eksperimentuar, po në këtë rast që bëni i mirë, bëni me shpirt. Unë mendoj që është diçka ndryshe dhe në këtë treg që ka kaq shumë podcaste dhe kaq shumë intervista që mua m'bëhen të lodhshme dhe nuk dua t'i dëgjoj, unë mendoj që kjo vjen shumë shumë fresh. Për te shakave, për shumë fresh edhe është goxha i lirshëm si program, ju përveç se jepni mendimet tuaja, keni zgjedhur dhe personazhe që nuk janë të zakonshëm si në programet apo podcastet e tjera. Jo, është në fasha orare. Ky është një podcast që transmetohet në orën 11 të mbrëmjes. Unë personalisht nëse do shija televizor në 11 të darkës, nuk do doja të shikoja diçka që të më bënte të mendoja shumë, me thënë të drejtën. Domethënë, unë dua të paktën mënyra se si ne kemi dashur që të dalë për njerëzit është të ketë një shoqëri e mirë. Si zgjidhni personazhet? Ka ndonjë kriter që mendoni këtë javë do kemi një eskort për shembull? Po, unë eskortën e kam pasur dëshirë për të bërë një intervistë shumë kohë parë, ma ti ka qenë proces shumë i gjatë. Unë kam jetuar një javë e rrethuar nga eskorta. Në telefonin tim ka pasur vetëm kontakte eskortash. Në një pikë e gjeta veten teksa pija një kafe në orën 12 të darkës, sepse më prish dilli me një eskort me tutorin e saj dhe unë karikova veten duke që shkoja me makinë, shikoja veten pas qyrë dhe thoja do i bëj këtë fytyrë kur të shkoj, sepse unë kisha mbyllur me atë gocën. Unë do merra një vajzë tjetër në intervistë që ishte në shijet e mia, domethënë për profesionalisht lasim, ishte shumë e mirë. Unë kisha ndarë mendin që do bëja atë kjo shumë e mirë duke. Se Marsi foli pak, mirë ishte, flas profesionalisht. Marsi foli pak përpara për burgun, do të kaloj burgun, pastaj bëj një podcast se gjithë këto që po themi janë dhënë ligjor apo jo. Jo tutori, jo skorta. As kush t'i ka rënë telefonit tim, bie keq. Këto duar janë edhe të lira. Ajo është e bën intervistë mund të bëj personazh të trupit dhe personazh. Pastaj ne kemi menduar që çdo raste do themi që ishte një mashtrim, ishin të paguar. Sa të ndaje me seriozitet të madh. O zot, më pëlqen shumë. Unë për te shakave kam një gjë që ja kam vlerësuar gjithmonë Megit dhe s'ta kam thënë të zemra, kështu që po ta them tani live. Shumë fjalë kanë ngelur të pa thënë në Arbër. Jepi Arbër sot. Është një personazh, është një personazh realisht shumë karizmatik dhe shumë e vërtet. Pra Megi kështu siç e shikon në intervista live në televizion, kështu është realisht. Domethënë dhe mua më pëlqen shumë sepse është një personazh krejtësisht ndryshe nga çfarë ofron tregu në Shqipëri dhe është krejtësisht personazh që nuk e bën dot një të dytë. Only love for you my bro. Only love for you. Dhe pavarësisht se mund të ketë shumë njerëz që se shqiptarët janë gjithmonë gati që të thonë jo po kshu jo bashu, Megi është realisht një personazh që është i pazëvendësueshëm në llojin e vet. Faleminderit. Kjo është shumë e bukur për një televizion që tjetër. Kjo është fjalë madhe, pazëvendësueshme. Ka dy motra të pazëvendësueshme edhe ato. Mendoj Arbër megjithatë, mbas është momenti që ta sqarojmë një herë mirë, nëse njerëzit kanë pasur dyshime deri në një pikë, unë tashmë jam një figurë shumë e konsoliduar televizive që jam çdo pasdite në ekran dhe ata më dëgjojnë. Janë apo nuk janë dakord me mua, ata janë të detyruar të dëgjojnë se çfarë broshkullist unë broshkullist tek përputhje. Do un paguhem për këtë. Dhe është për të patur zili se si kjo vajza e cila përveç përputhen, për cilin pak minuta më parë the që është një super program dhe u kaluan për ta bërë. Kemi ca minuta, kemi shumë. Dhe kaluan disa faza derisa ti erdhe. Flasim një moment tjetër për përputhen. Derisa ti erdhe të përputhen, por nga kalimi tek një program dashurie, tek një studio ku je bashkë me motrat e tua, domethënë ku është Megi më lirshëm? Pra ku je më rehat? Ku je më rehat? Zori Piçakun Marsi. Ku je më rehat? Ku jam unë më rehat? Unë do them që janë dy kur ne xhirojmë podcastin, është vonë në dark dhe unë mendoj që mua unë kënaqem, po. Dhe e di ç'është e vërteta, ne takohemi vetëm ditët që kemi podcastin, të treja. E ca rall takohemi në kohët e fundit? Po, gjithë bisedat. Dhe ne gjithë bisedat në WhatsApp ose në telefon.
Dhe shumë gjëra diskutohen aty, edhe që ne nuk kemi pasur mundësinë të flasim me njëra tjetrën gjatë javës. Janë dy momente, dy eksperienca shumë të ndryshme. Përputhen pastaj unë e pëlqej shumë, nuk e di, është janë personazhet shumë të mirë, është energjia që merr aty. Është Renjut. Është Reni, mendoj që përputhen është Reni. Po. Dhe shkon shumë. Ndërkohë vajza, pavarësisht se shkoni shumë mirë me njëra tjetrën, bëni një mision edhe ka ndonjë kështu xhelozi ndonjëherë? Kalon në një zog xhelozie me sjell. Mua ma thon shumë shpesh këtë gjë, domethënë po e kam si kam dëgjuar shpesh. Dhe të them të drejtën, jo të them të drejtën, nuk e kam kuptuar kur ma kanë bërë pyetje. Dhe e kuptoj tani për ty, por gjithmonë dhe kur nuk e kanë dashur ta bëj një pyetje, kanë dashur të fusin diçka mes nesh për një lloj përçarje dhe nuk e kam për ty për dot. Jo se kam jam konfliktuar apo kam thënë diçka, thjesht nuk e kam për ty për dot tek vetja ime. Jam ndjer shumë keq që dikush ka dashur ta bëj këtë gjë dhe kam dashur të di që me motrat e mia jemi okay, domethënë kjo gjë nuk do na ndikoj ne. Dhe për mua kjo është gjë më e rëndësishme, nuk do lejo, se për veten time jam e sigurt, për ndonjëherë nuk i njohim njerëzit. Mhm. Mendon se jam xelos, edhe pse mund të jem motra tua. Jo. Nuk e njohim njerëzit sepse kur fusim një spic, po them, dhe them nuk do doja as ta merrte siç tjetri po e thotë, kupton? Un them se e kemi kaluar. Nuk, do të thonë jo e kemi kaluar, mendoj që nuk na ka ndikuar asnjëherë, vetëm nëse Marcela, po, në një pikë Marcela është shumë xheloze. Dhe ajo është tek ngjyra e syve që Marcela ka vendosur sot. Marcela, ke diçka për të thënë? Megi vendoi që të drejtën për të eksperimentuar, ngjyra e syve ka vetëm ajo, por kjo është një dotësi e madhe. Gjithsesi, një javë më parë, më duhet të them edhe këtë tjetrën që ne asnjëherë nuk kemi ngrënë nga pjata e tjetrës. Pra, është marrë mirë qen që Megi ka këtë të gjë sa ju keni qenë gjithmonë supporter. Dhe ne nuk e kemi aspiruar kurrë. Po mi tani që jeni futur kasë. Mua nuk më shqetëson, fare kjo. Unë madje ka raste, Inës i kam thënë madje para podcastit, Marcela thoshte që unë s'jam gati dhe unë nuk e bëj dot. Dhe unë kam thënë që ti mund ta bësh shumë mirë. Mua nuk më shqetëson edhe sikur të dyja, edhe sikur të dyja motrat e mia, unë mendoj që jemi shumë të ndryshme. Domethënë, sa të jemi dhe shumë të ngjashme, që ka qenë një nga frikat më të mëdha kur kemi nisur podcastin, se jemi ekstremisht të ngjashme. Apo në shumë drejtime, serit episodet e para ka patur diçka që duhet kishte një debat. Dhe debati është mendime të kundërta. Do të kishte një konflikt aty. Do të sakrifikuar për këtë gjë që të kishte mendimin e kundërt. Do linjë. Ne të shikojmë, ne kemi bërë një puntatë të parë që nuk ka dalë në transmetim, se dhe çështje teknike, dhe ka qenë më thënë kur e kam parë në montazh, tani që e shikoj them ka qenë shumë e bukur, por kur e kemi parë në montazh, ne ishim që gjithkohës po. Domethënë çdo gjë që njëra thoshte ne e konfirmonim. Nuk ishte asnjëherë një mendim tjetër. Mbas së faktit që ne kemi qenë duke folur për shoqet aty, se okay. Për shoqet kemi të paktën një mbledhje familjare, kurse ngoca nuk vazhdohet kështu. Çfarë mbaj mend nga ajo e para? Ishte, nuk e di, ndoshta edhe se isha ndikuar nga shumë podcaste vërdall, të cilët do duhet të them që nuk i ndjek, po çfarë model? Dhe e shikoja që në nëntë vetë dijen time më ishte futur kjo që ka ca personazhe shumë, ku di, shumë moralist, po them. Po, që janë që bëjnë këtë pjesën e moralit ose ka një libër aty, duhet të lexosh këtë libër dhe nuk e di pse në trurin tim. Jo, nuk duhet të lexosh atë libër. Dhe më skuqur dhe po më vjen turp tani që e them këtë gjë. Do thuash atë që më the mua? Jo, i thash pikë unë mendoj që ndoshta duhet të jetë diçka pak edukative. Thash pastaj pse në orën 11 natës njerëzit do të kenë diçka edukative, kanë kush jam unë? Pse të jemi njerëz? Të kthehemi në tre motra të boring. Kur nuk kemi gjirimi i parë, ama që kemi bërë regjistrimi i parë i podcastit, Marcela ka qenë e tjetërsuar. Klak, apo jo? Çfarë thonë? Unë flisja Marcela. Patëm një një moment që po talëshim me Marcelën. Dhe do ko që ne talëshim, Marcela shkatroj gjithë gjithë dhe thisha shikonte dhe rinde këshu. Si zonjë rëndë. Kishe emocione? Po nuk e thoni, nuk është të vërtet. Kishe emocione? Nuk do thoja. Ishte një tjetër. Ishte nuk do thoja emocion. Të ndërruara kolege, nuk është të shtoni ju? Po, ajo në pjesë. Po, nëse kjo. Nuk e dija, a isha gati të përhapja i shumë informacion. Rreth jetës time, pastaj
Si jo, po s'ka lidhje me ndonjë informacione. Do të çlidhe kam me këto dy motra një, nuk e di. Dhe pas kësaj, unë i thash Marcelës atë ditë, Marcela, ti nuk e kjo, i thash ti je ndryshe dhe në një moment më kap paniku, thash mbase Marcela para kamerave është ky njeri. Mbase ka bërë që futa Marcela në këtë rrugë. Nuk është më Marcela që unë njoh. Dhe pastaj Marcela gjatë asaj jave që ne kemi pasur dispozicion derisa të bënim regjistrimin e dytë, më shkruante vazhdimisht, thoshte Megje, e di unë se çfarë do të bëj. E kuptova shumë mirë, mos më thuaj më asgjë. Trust me, I got this. Të thashë e nore dhe për këtë Tregoj U të vi pas pak në Big Brother Radio me sa po të rëmbi me e bu qa është kërru në palë që për këtë dhe me kalon në fazat e tromaksis që Elona të rinte dhe të bënim kalimin nga stafeta në stafet por zgjodhi të trëmë të Megje nuk është e keni se tradit ja, nuk është fare tradit në para sa kush kemi gjëruar një episod dhe folëm për radio dhe unë thash fiks të skenë që sa po ndodhi këtu tani e mba mëtë? Po. Që vjen Elona dhe të trëmë. Po, nuk kam qenë kur këtu. Nuk ka ndodhur kur këtu. Si, ti je një simsa. Do vini në moment radio, dashur motre që ti kush. Do na vi pas kave dhe matrë. Tani Megji, un para se të vinit ju në studio thash, kam dëgjuar një thashë them për podcastin tuaj që titullohet me cast dhe këtë gjë nuk po e bëj me cast, por dua të di nëse është e vërtetë apo jo. Edhe po gënjeve, thash. Mund ta them me kamerat e mbyllura një herë thashë themë, të them të ta konfirmoj, a mund të marr gjë apo jo, nuk është rënd. Thashë themi është ky, që ty nuk të pëlqente fare që të bëje një program me të ftuar. Unë ta thash, se nuk e nerva. Po. Që të bësh program me të ftuar. Të prandaj zgjodhe ta bëjmë motrat të tua. Po ky ishte, unë thashë do të thosh. Ne nuk kam nerva. Që do më shumë punë, do më shumë angazhim. S'është vërtet. Ma e kam shumë të thjeshtë. I marrësh në telefon. E kam shumë të thjesht dhe e kam kuptuar pasi kam filluar të punoj me këto dy motra okay. Që do ta kisha shumë herë më të thjesht se të ishte me personazhe. Ky unë të thash arsyet sepse unë jam stepur nga kjo. Po, ka qenë ideja fillestare për të bërë personazhe. Kam pasur dyshime, jo, absolutisht. Nuk më ke thënë ti këtë. Po, s'ta kam thënë, jo, po të them që diçka të lash të kuptoj edhe pak më parë. Këtë nuk ta kam thënë unë. Ka qenë ideja për të bërë fillimisht me personazhe. Më duhet të them, kam kontaktuar 2-3 personazhe që unë mendoja që kishin shumë kohë që i mungonin tregu dhe kishin shumë interes për të qenë. Ishte një përgjigje e lënë pezull. Pra, faleminderit shumë dhe jo, do ta bëj, po jo vetëm tani. Pak më vonë, pak më vonë, dhe unë thash pak më vonë. Të gjithë do kemi vdekur i tha krokodili fluturës dhe ne gabim teknik që fole para kohe se me i do na thoshte një tjetër tash e them që ti as nuk e dije pa ta them me kamera pikur po e humbe kush ishte e humbe pra fole para kohe jo me i tha një presionin direkt kush tash e themi më i rënd jo do të thoni një tash është akoma një program që të ketë tash e them aq të rënda ne duam që me cast të ketë tash e them dhe konspiracione më gjigande se Big Brother kjo është ëndra jo okay po e arrim më plasim. Ky është një fokus. Kështu që njerëzit ne duhet të kemi një fokus dhe mirë është që të kemi një fokus. Jemi drejt fundit, po doja të dija edhe pak për këtë pjesën e komenteve. Si kanë qenë reagimet për podcastin, sepse ju jeni të treja personazhe që vetë se të shkëlqyra që kanë qenë. Jo, jeni shumë të lirshëm si program, po edhe nuk ma merr mendja, më aq sa ju njoh, Megjin pak më tepër, që nuk është se ndikojeni shumë nga këto komentet negative, po a ka pasur vërtet që mund të kenë thënë diçka që nuk ju ka pëlqyer në lidhje me podcastin? Mendoj që s'duhet të themi atë tok fjalshin që e themi gjithmonë. Cilin? S'lexojmë koment. Jo, mirë bëni nëse. Po mundohem të kujtoj diçka tani. Tase edhe në marrëdhëniet me njerëzit. Me marrëdhëniet me njerëz që janë bërë. Unë kam marr komente shumë të mira. Madje un gëzohem shumë kur vajza që shkoj që krijem ose që lyhem, që bëj kështu shërbime të vogla, më thonë që e shikoj në mëngjes kur lyhem, ose e shikoj përpara se të flenë në darkë, e shikoj kur jam në makinë. Do të thonë këto janë momente që unë kuptoj që kjo ka interes. Kjo të bën të dihesh mirë. Unë qoftë un jam duke parë diçka ndërkohë që bëj make-up, ajo gjë bën mirë të jetë mirë. Kështu që është për moment është proces i shenjtë. Kështu që mbajmë këtë te pjesa e komenteve dhe reagimeve, nuk kanë çna duan të tjera. Çfarë do kemi këtë javë apo nuk zbulojmë gjë? Këtë javë. Këtë javë ne kemi ndjekur të dashurin e Marcelës. Marcela Zhenjeta, ajo që the pak më parë që po shkrove në atë mënyrë që nuk ti mund ta thuash. Po, ja që kjo vajzë mund të ketë të dashur. Ka qenë luftë. Nga mëngjesi deri në afër perëndimit,
ne kemi qenë s'dua të flas. Do ta shikojmë. Do ta shohim të premte në orën 23 në ekranin e Top Channel. Po Marcela s'ka unas në gisht sot. Po, ka vetëm një të dashur kam në. Ka një të dashur që do të thotë për hir të programit. Që do të thotë? Që do të thotë që ka gjetur diçka më vajz. Mos do të premten? Të premten. E paska zënë me një tjetër. Ej, nuk e di, po më pëlqen shumë kjo lloj mënyre se si ju keni zgjedhur që të sillni diçka komplet ndryshe nga të gjitha podcastet që ne shohim. Faleminderit. Sa nati pas këtë minutë të podcastit. Jo, ja, sa ju drejt podcastet e tjera. Vetëm timin me thënë drejtën dëgjoj se është me këta njerëz të humbur që kanë humbur. Ka njerëz të humbur. Që kanë humbur. Njerëz të humbur. Po dhe unë kam ndryshe nga të tjerët. Ideja është më pëlqen shumë ardhmja që keni edhe më pëlqen shumë lirshmëria që keni në program. Te Megi ishim mësuar, po tashmë e shohim edhe nga Ina dhe Marsi, kështu që urojm shumë suksese goca. Faleminderit. Sa më larg me podcastin dhe me projekte të tjera, edhe me fokusin për të kaluar Big Brother. Kështu që faleminderit. Shaka Big Brother që pa konkurrueshëm. Faleminderit që ishit në Pardon My Friend. Ja, një sekond, tani është ai momenti që vajza thonë dhe ju jeni të shkëlqyer, jeni shumë mirë, ndjen shumë mirë. E tha në mendjen e tyre e ndjejnë. Ua, por kam një tani në mendje. Nuk do të di tani. Së muri të babi. Flas me babin para disa ditësh dhe më thot mua, kishte qen, jo, kishte qen diku. Shalarbi mos e thuaj. Kishte qen diku, dhe më tha mua, kam takuar tha motrën e po në telefon. Motra e djalit, tha motra e djalit, apo kush djal? Ai shoku Megët, shoku Megët, që kërcye. Që ishte të kërcimit e kërcimi ai shoku babi. Simpatik me mjekër, me flokë. Mikëm, kush është? E morë nuk ishte arbri, vazhdo? Qepani, vazhdo në arbri, po. Dhe i kështë thënë... Jam shok i ngushtit, thënë. Jemi në fund të programit, pas edicionit do të ndiqni Elona Durën me Big Brother Radio, ne dëgjohemi të mërkurën tjetër. Ciao, ciao! Ciao, ciao!